me përkushtim ndaj parimeve të shtetit, të drejtës dhe të mirëqeverisjes. Jam i bindur se rruga jone e përbashkët do të vijojë me bashkëpunim të qëndrueshëm, shkëmbim të ndërsjellët dhe mbështetje reciproke për të ndërtuar institucione më të forta dhe administratë njëkohësisht më të përgjegjshme. Ju falenderoj dhe njëherë për praninë tuaj sot në emrin e institucionit kontrollit lartë të shtetit, për vlerësimin që i keni dhënë këtij përvjetori dhe për mbështetjen e madhe që po i ofroni vazhdimisht misionit të kontrollit lartë të shtetit. Ju falenderoj përzemërsisht të gjithë, në emër të gjithë stafit të institucionit kontrollit lartë të shtetit. Faleminderit. Faleminderit zoti kryetar. Ftojmë për të mbajtur fjalën përshëndetse shkëlqësinë e saj kryetaren e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, zonjën Elisa Spiropali. I nderuar kryetar Sheu, i nderuar ambasadori Gonzato i dashur Silvio, të nderuar deputet dhe ministra, të nderuar zonja e zotrinj ambasador përfaqësues trupit diplomatik, të nderuar drejtues të organizatës europiane, organizatës ndërkombëtare të institucioneve të larta audituese dhe drejtues të institucioneve të larta audituese nga vendet mike dhe partnere, zonja e zotrinj. Mirë se keni ardhur në sallën e seancave plenare të Kuvendit të Shqipërisë. Sot kontrolli i lartë i shtetit mbush një shekull jetë. As jam historiane, as kam për qëllim të bëj histori. Por dëshiroj të them dy fjalë për rrugtimin 100 vjeçar të këtij institucioni të rëndësishëm të shtetit shqiptar. Me njëherë pas themelimit, shteti i pavarur shqiptar bëri përpjekje të krijonte institucionin që do të merrej me kontrollin e financave të tij. Kuptohet me atë vizion, perceptim e funksion që mundsonte koha. Por qeveritë e para nuk ja dolën ta ndërtonin këtë institucion me formatin dhe përmbajtjen e vet si një institucion kushtetues. Kjo ishte e kuptueshme nëse mbajmë parasysh kontekstin historik dhe fortunat e kohës që rrezikonin mbijetesën e Shqipërisë dhe shtetit të saj të ri. Vetëm në Republikën e vitit 1925, pra 13 vjet pas themelimit të shtetit shqiptar, Këshilli Kontrollues i Financave u krijua dhe funksionoi si institucion kushtetues. Nuk është një vonesë e madhe në kohë nëse konsiderojmë historinë e shtetformimit në vende të tjera dhe kushtet historike e gjeopolitike gjatë dekadës së parë të jetës së Shqipërisë së pavarur dhe shtetit të saj. Pra ndërsa shteti bëri pa institucionin e kontrollit për më shumë se një dekadë, Republika si formë qeverisje e kërkoi dhe e realizoi atë si një institucion kushtetues menjëherë pas krijimit të saj. Edhe Kushtetuta e Mbretërisë Shqiptare e sankcionoi Këshillin Kontrollues si organ të pavarur. Gjatë regjimit komunist, organet e kontrollit shtetit funksionuan si institucione të forta audituese, kontrolluese e politike të pushtetit popullor dhe në shërbim të tij. Në sistemin demokratik, me ulje ngritjet jo të vogla e të pakta, keq a mirë, kontrolli i lartë i shtetit u bë organi më i lartë i kontrollit ekonomik dhe financiar dhe pavarësia e depolitizimit i këtij institucioni është sankcionuar në kushtetutë dhe në ligjin organik. Kuvendi do të vazhdojë të mbështesë kontrollin e lartë të shtetit si institucion kushtetues, një partner në përpjekjet tona për zhvillimin dhe rritjen ekonomike, për të rritur performancën financiare, për mbështetjen e sundimit të ligjit, mirëqeverisjes dhe për të përshpejtuar ritmet e integrimit evropian të Shqipërisë. Antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian, për cilin kemi tashmë një plan të dakordsuar me institucionet e Bashkimit Evropian, është jo vetëm kurorëzimi i një procesi të nisur 35 vjet më parë, por starti i një rrugtimi të ri, kur të gjitha institucionet e Republikës sonë do të jenë institucione të një vendi antar të Bashkimit Evropian. Kuvendi do të vijojë të mbështesë të gjitha institucionet kushtetuese dhe të krijuara me ligj dhe pavarësinë e tyre për të përmbushur misionin si roje të interesit publik e qytetar. Pavarësia e institucioneve është një përmas jetike e mirë funksionimit të pushteteve në sistemin demokratik, po aq sa edhe përgjegjësia, transparenca dhe llogaridhënia e tyre.
Prandaj deviza e bashkëpunimit tonë përmbledhet në 3 fjalë: pavarësi, mbështetje, partneritet. Ne vlerësojmë përpjekjet tuaja për forcimin e pavarësisë dhe profesionalizmit institucional si institucion kushtetues që udhëhiqet nga parimet e shtetit së drejtës, vlerësime këto edhe të raporteve më të fundit monitorimit të Shqipërisë nga OECD-ja dhe Bashkimi Evropian. Megjithatë, Kuvendi, por mendoj edhe kontrolli i lartë i shtetit, ndajmë të njëjtin vlerësim se është i nevojshëm forcimi i mbikëqyrjes parlamentare për ta bërë veprimtarinë tuaj më efektive, për të rritur transparencën dhe ndikimin e auditimeve në përmirësimin e menaxhimit të financave publike. Bashkëpunimi ynë më i ngushtë dhe më i hapur, si dhe komunikimi më intensiv, do të fuqizojnë dimensionin parandalues së veprimtarisë së kontrollit dhe harmonizimin më të mirë me masat ndëshkimore. Sinergjia midis parandalimit dhe ndëshkimit nuk është vetëm një kërkesë e Kuvendit, as dhe vetëm e kohës sonë. Ka qenë e tillë edhe në hapat e parë të funksionimit të këtij institucioni, kur burimet e shtetit shqiptar për ta mbajtur atë ishin të kufizuara, përvoja mungonte dhe kapacitetet institucionale e burimet njerëzore po ashtu ishin modeste. Është e tillë edhe në institucionet homologe të vendeve të Bashkimit Evropian dhe të shteteve të tjera demokratike. Kuvendi është i angazhuar në luftën kundër korrupsionit dhe për këtë ka kërkuar dhe do të vijojë të kërkojë kontributin tuaj. Por lufta kundër korrupsionit nuk synon goditjen e punonjësve publik si një qëllim në vetvete, por edhe mbështetjen e tyre për të menaxhuar më mirë burimet e shtetit, si dhe mbylljen e shtigjeve ligjore dhe institucionale për abuzim. Lufta jonë e përbashkët dhe pa kompromis, e vendosur edhe me temp në rritje kundër korrupsionit, shpërdorimit posteve dhe abuzimeve me financat publike, nuk duhet të na step të dallojmë shpërdorusit, abuzusit dhe krimet në menaxhimin e financave, programeve e projekteve publike nga shërbysit korrekt, të ndershëm dhe dinjitoz të shtetit, të cilët kanë kontribuar e kontribojnë për zhvillimin e vendit. Shqipëria është sot para dyerve të Bashkimit Evropian edhe në sajt kontributit tyre. Në vijim edhe të zbatimit rekomandimeve të raporteve të progresit të Komisionit Evropian, ne po punojmë për forcimin e mekanizmit zbatimit të rekomandimeve përmes dialogut dhe bashkëpunimit më të strukturuar të Kuvendit me kontrollin e lartë të shtetit. Ky bashkëpunim ka marrë një dimension të ri pas ngritjes së Komisionit për auditimin e sektorit publik, një strukturë që synon të sigurojë një ndërlidhje më të ngushtë dhe më efektive përmes funksionit kontrollues të Kuvendit dhe veprimtarisë audituese të KLSH-s, duke respektuar pik për pik pa diskutim pavarësinë e institucionit kushtetues. Ky nën komision përfaqëson një mekanizëm të rëndësishëm për mbikëqyrjen parlamentare të menaxhimit të financave publike dhe që në themelimin e tij ka dëshmuar potencialin për të sjellë një frymë të re, përgjegjshmërie, transparence dhe dialogu institucional. Konstatoj se edhe kontrolli i lartë i shtetit ka treguar angazhim për thellimin e këtij bashkëpunimi, duke marrë hapa konkret, përfshirë krijimin e një drejtorie të posaçme të dedikuar për komunikimin me Kuvendin dhe me nën komisionin, në mënyrë që shkëmbimi i informacionit, trajtimi i raporteve dhe ndjekja e rekomandimeve të bëhen në mënyrë më efikase e më të strukturuar. Ky është një zhvillim që duhet përshëndetur dhe inkurajuar, pasi po rrit cilësinë e bashkëpunimit ndërinstitucional, forcon kontrollin demokratik mbi administratën publike dhe përmirëson kulturën e llogaridhënies në të gjitha nivelet e qeverisjes. Kuvendi mbetet i përkushtuar për ta çuar përpara këtë partneritet të rëndësishëm në funksion të interesit publik dhe të ndërtimit të institucioneve më të forta, më transparente dhe më të përgjegjshme ndaj qytetarëve. Në këtë frymë bashkëpunimi i konsoliduar, Kuvendi i Shqipërisë është plotësisht i angazhuar për të fuqizuar më tej mjetet dhe mekanizmat inovative që i shërbejnë rritjes transparencës dhe ndjekjes efektive të rekomandimeve të auditit. Një nga iniciativat më të rëndësishme në këtë drejtim është rikonfigurimi i platformës ndërinstitucionale online, një instrument modern dhe gjithëpërfshirës që synon të mundsojë një ndërlidhje më efikase ndërmjet institucioneve që prodhojnë, trajtojnë dhe zbatojnë rekomandime audituese dhe Kuvendit si organ mbikëqyrës. Duke i dhënë kësaj platforme një dimension të ri funksional,
dhe strategjik, synojmë jo vetëm të përmirësojmë monitorimin e rekomandimeve të kontrollit lartë shtetit në këtë rast dhe audituesve të tjerë publik, por të nxisim aktivisht institucionet e administratës shtetërore të kontribuojnë në mënyrë të rregullt dhe të përgjegjshme në popullimin e saj, duke shtuar llogaridhënien edhe të tyre. Kuvendi do të vijojë të luajë një rol kyç në këtë proces, jo thjesht si mbikëqyrës, por si nxitës i një kulture të re bashkëpunimi dhe llogaridhënie në të gjithë spektrin institucional. Modernizimi i praktikave, zgjerimi i fushveprimit, rritja e ndikimit të auditimeve në administratën publike, përmirësimi i transparencës dhe komunikimit me publikun, rritja e kapaciteteve institucionale dhe burimeve njerëzore. Vlerësoj se janë disa nga prioritetet tuaja e prioritetet tona, të cilat mund të rrisin cilësinë e kontrollit dhe të auditimit, si dhe efektivitetin e punës së kontrollit lartë shtetit në luftën kundër korrupsionit dhe abuzimit me fondet publike, për cilat ndihma e kuvendit as ka munguar, as do të mungojë. Ju falemnderit. Faleminderit zonja Speropali. Në vijim, ftojmë ambasadorin e delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, zotin Silvio Gonzato, për të mbajtur fjalën përshëndetëse.